ulmesh nda Iranit dhe do kishte synuar këtë infrastrukturën energjetike ose edhe programin bërthamor, sot do ishin në një situatë krejtësisht tjetër, sepse pam që Irani kishte shumë të vështirë të mbrohej në këtë rast dhe për çfarë mund të bëjmë dallim për shembull nga me sulmit iranian dhe sulmit izraelit, ai Irani ndaj Izraelit është një sulm masiv, por që nuk ishte le të themi shumë preciz në raketat dhe në koordinatat e kishte, pra në kohë që sulmi izraelit ishte më pak masiv se sa i Iranit, po ishte shumë preciz në objektiva dhe në koordinatat që kishte, dhe tregonte le të themi praktikisht në këtë mënyrë për ata që njohin fushën, tregoi që le të themi ndryshim shumë të madh në kapacitetet ajrore mes të dyja vendeve. Ajo Izraelit është në nivel shumë i lartë kapacitete ajror. Ndërkohë sa i përket Netanyahut dhe vendosmërisë së tij për të çuar misionin e dominimit të tij në rajon deri në fund, sigurisht edhe me bekimin e SBA-ve, do të vazhdojë këtë lloj ofensivash, në një kohë që edhe mbështetjen me mjetet e luftës, nëse mund të quaj apo të konsideroj të tilla, i ka. Po thashë më parë që nëse Izraeli do kishte vazhduar sulmet natën e para dy netëve, mund ta kishte përfunduar një herë mirë, themi, rrezikun iranian në lindje mesme. Netanyahu duke pritur zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, nuk ka dëmend bëj asnjë gjë para zgjedhjeve dhe nuk ka dëmend bëj asnjë gjë para janarit. Ideja është që ka një shpresë të madhe që Donald Trump do i fitojë zgjedhjet. Dhe me fitimin e zgjedhjeve nga Donald Trump do rikthehet ideja e sulmit ndaj programit bërthamor iranian, ku Trump e ka pasur vetë një ide të tillë gjatë 4 viteve u ka qenë president, por situata e tillë është sot në lindje mesme që ka një lloj justifikimi për ta sulmuar Iranin, se para 6 viteve nuk ishte asnjë justifikim praktikisht, nuk po ndodhte në një luftë në lindje mesme dhe Irani nuk ishte kërcënim, por nuk ishte kërcënim ky që shohim sot. Dhe më e rëndësishme është që për Netanyahu, por dhe për themi amerikanët që janë në kampin e Donald Trump, kam parë që Irani nuk është aq i fortë në teren sepse ata duket në letër. Dhe kjo le të themi ka hequr një pjesë të madhe të dyshimeve. Dhe nëse Izraeli me kapacitetet e veta mund të eliminojë gjysmën e gjithë mbrojtjes ajrore të Iranit në një natë të vetme, si imagjinojnë çfarë mund të bëjë Izraeli bashkë me Shtetet e Bashkuara. Pra është një punë që duket shumë e lehtë në praktikë sa është duke në teori. Pra kjo është ajo që ka pret Netanyahu praktikisht, një fitore të mundshme të Donald Trump për të mbyllur ose për të mbaruar punë me rrezikun iranian në lindjen e mesme. Nëse do fitonte Kamala Harris, pastaj do të ishim në të njëjtat kushte që jemi tani dhe nuk besoj se mund të kemi një le të themi një goditje tjetër ndaj Iranit dhe palët duhet të jenë në këto situata ku ndodhen për momentin. Kam përshtypjen që Irani e ka marrë mesazhin nga ana e Izraelit, ku fuqia ajrore e Izraelit ishte, themi, shumë e lartë se ajo iraniane, dhe përsërisë dhe një herë që të bësh atë lloj distance me avion luftarak dhe të kthesh prapë në bazën tënde pas 3200 kilometrash, është një gjë më të vështira që mund të bëhet në aviacion në raste të tilla, pra tregon një nivel shumë të lartë kapacitetesh, përgatitje dhe organizimi. Ndërkohë, sa i përket vendeve të tjera arabe, janë së bashku, janë në unison në një kohë që me sa duket agresori kryesor apo armiku kryesor cilësohet Netanyahu me fuqinë e tij ushtarake, shërbimet sekrete dhe jo vetëm. Duke menduar gjithashtu edhe për Hamasin apo Hezbollahut që ditës po dobësohet akoma më shumë, jo vetëm për shkak të humbjes së trupave në bazë, në luftë, front, por edhe të ekzekutimit të liderëve apo drejtuesve të tyre nga inteligjenca izraelite. Tashmë Hamasi dhe Hezbollahu nuk janë më forca, themi, të rëndësishme në lindje e mesme. Pra nëse ishin, le themi, në tavolinë e forcave të rëndësishme para një viti, sot nuk janë më, pra nuk llogariten më të tilla. Vendet arabe që janë Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara, të cilat kanë rëndësinë dhe peshën e tyre në lindjen e mesme, janë aliate në gusha të Shteteve të Bashkuara. Në sfond të gjithë kësaj lufte që është duke ndodhur në lindje mesme, ka një përpjekje të vazhdueshme për të arritur normalizimin e marrëdhënieve mes Izraelit dhe Arabisë Saudite, gjë që është në vazhdim të marrëveshjeve abrahamike të kohës administratës Trump, që në atë kohë pati normalizim me Emiratet e Bashkuara, me Bahreinin, me Marokun dhe me Sudanin. Pra ka një lëvizje të tillë në sfond që është duke ndodhur në këto momente, pavarësisht çfarë pavarësisht luftës që është duke ndodhur në lindje mesme, dhe kam përshtypjen që rikthimi Donald Trump si president doje qimenton të si proces, për do të kishim paqe një herë mirë mes vëndeve arabe, sunite dhe Izraelit, sepse këto vënde shohin Iranin si rezikun më të madhë në një mesme, nuk shohin Izraelin dhe Netanyahu, sepse Izraeli nuk e kërcënon drejt për drejt Arabinë Saudite, për shumë, dhe asë Arabinë Saudite nuk shohin kërcënimi drejt për drejt për Izraelin, pra nuk kanë
le themi kundërshti të drejtpërdrejta me një tjetrën, ajo që ngjitet një pikë e nxehtë është çështja e palestinezëve dhe çështja e një shteti dytë palestinez në përkrahët e Izraelit. Është një çështje që do rikthehet, ka një plan Trump që ka nxjerr kur ka qenë president i administratës së tij 2016-2020, por ishte një plan, e themi, goxha interesant në dallim me të tjerët, por sa do pranohet nga Izraeli në fund, kjo do jetë për të parë. Por në këmbim të një paqeje të plot, le them, mes vendeve arabe sunite dhe Izraelit, mund të kishte një pranim nga Izraeli të një shteti palestinez në një pjesë të territorit të asaj që sot përbën Izraelin dhe Bregun Perëndimor. Por tundimi i madh dhe vetë brenda Izraelit lidhet gjithmonë me Iranin. Pra ka një tundim për të eliminuar një herë mirë rrezikun iranian lindje e mesme, sepse këndvështrimi izraelit është që diçka e tillë do të ndryshonte tërësisht gjithë problemin e sigurisë në lindje e mesme. Pra praktikisht, nëse Izraeli dëshiron të jetë 100% i sigurt në lindje e mesme, ka vetëm një rrugë të eliminojë rrezikun iranian. I trembet, mund të themi, Shbaja, por edhe Europa, një sulmi që mund të ndodhë brenda atyre, mund të themi, vendeve ku prodhohet naftë, ku nxirret naftë, për shkak se mund të ndikojë drejt për së drejti edhe në treg, por edhe në çmim, në rritjen e çmimit, dhe mund të prish hallkat